Islami në përmjet haditheve 2 Zekati e drejta e të varfrit Si pas trasmetimi të e buhureres I dërguari i Allahut pa që aqof mbi të ka than Nevojtari të cili do t'i jepet zekat Nuk është aji i cili mund t'i t'imbuloi nevojat e ti Me një apo dy kokra hurma Ose me një apo dy kafshata Nevojtari vërtet është aji i cili me gjithë nuk ka mundësi nga digiteti, nuk pranon të ashtri dorë. Nëse doni, për këtë, ledzoni a jetin kuranor. Ata nuk i bezdisil njerëzit duke lypur. Si pas trasmetimit, të Abdullah i bën amrit, i dërguar i Allahut pa që a qofën bitë ka thënë, të pasurit dhe të fortot të shëndechmit, nuk e kanë halal të lejuar të marrin zakat. Transmeton Ibn Abasi. Pejgamberi paqja qof mbi të kur ka dërguar muadhi ibn Xhebeli në Yemen e ka porositur kështu. Bëju të ditur atyre se Allahu i Madhërisëm e ka bërë farz dhënien e zakatit dhe tregoju se zakati do të merret nga të pasurit dhe do të shpërndahet të varfërve. Si pas të të Selman i bën Amirit, i dërguari i Allahut pa që a qofë mbi të ka thënë. Sadakaja që i jepet një të varfri konsiderohet një sadaka, kurse ajo që i jepet një të afrë të varfrë konsiderohet dy sadaka, një për ndihmën dhe një për mbajtje në lidjeve farefisnore. Zijad i Harithi ishte pjestari fisit suda nga jemeni, Erdhi të ki dërguari i Allahut pa që a qofë mbi të dhe i dha besrë. Kishte marrë veshë se pe i kamberi pa që a qofë mbi të donë të të dërgonë të një ushtri për të luftuar kundër fisit të ti. Për të penguar këtë gjë, ju drejtua pe i kamberit pa që a qofë mbi të. O i dërguari i Allahut, nëse e tërheqë mbrapsht ushtrin, unë mund të siguroj edhe kalimin e tyre në islam, edhe në nështrimin e tyre nda jush. Pe i kamberi unë ndëruar e pranoj propozimin. Zjadi me njëheri shkroj një letër fisit vetë. Pas një farko e mbritin me din një delegacion nga fisi i ti. Përshëndeten me selam dhe thanë se ishin bërë musluman e se do t'i bindeshin pe i kamberit pa që qofë në bitë. E kënachur nga kjo inisiative zjad i bën harithit, Muhamedi pa që qofë në bitë, i shpreju komplimente me këto fjalë o zia, duket se të shkon fjala në fisin suda. Zijadi i ja modestisht. Allahu i madhërishëm i udhëzoi ata e i begatoi. Ky qendrim i pëlqeu edhe më tepër pejgamberit paqja qof mbi të ai i cili e pyeti. Më bëj drejtues të tyre ju përgjigj Zijadi me kënaqësi. Atëherë i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, deklaroi se e kishte emëruar drejtues dhe këtë akt e regjistroi me shkrim. Nga ana e tij, Ziadi i kërkoi pejgamberit pa që qof mbi të, hise për vete nga zakati që do të mblidhej prej fisit të tij. Edhe ky propozim ju pranua. Kjo njarje me spejkamberit, pa që qofën bitë dhe ziadit, që zhvilluar gjatë një uftimi. Në vendin ku bujtën, erdi një person dhe i kërkoj diçka të tërguarit Allahut pa që e qofën për të. Pe i kamberi ndëruar, tha, u shlyp diçka prej njerëzve pa pasur nevoj, ajo që merë i jep dhimbje koke dhe barku. Personi tha, atërë më jep diçka nga zekat. Me këtë rast, pe i kamberi pa që e qofën për të urdëroj. Allahu më dhri në lidhje me atë se kujt do t'i jepet zakati, nuk i ka njohur kompetencat as ndonjë pejgamberi dhe as ndonjë tjetër, por vet ai i ka ndar ata në tet grupe. Nëse ti je një prej tyre, atëherë ti jap. Zia di cili ishte në gjendje të mirë materialisht, kur e dëgjoi këtë dialog mes pejgamberit paqja qof mbi të dhe atij personi, u prek shumë nga këto fjalë ku mendua gjere gjartë dhe kur u bë mëngjes shkoj pran pe kamberit pa që a qof mbi të dhe i bërit të ditur se hishte dorë edhe nga drejtimi bi fisin e ti edhe nga pjese e zekatit që do të merte. Pe i kamberi yni nderuar, kur tha se njerëzit të cilve u takon zekati, vetë Allah u madhri ploti ka përcaktuar në tëtë kategori, pa dyshim që e pati fjallin për ajetin, lëmoshe e zekatit është vetëm për të varfrit, për nevojtarët, për ata që janë ngarkuar me mbledhjen dhe administrimin e tij, për lirimin e skllëvrëve, për të rënduarit nga borxhet, për luftëtarët në rrugën e Allahut edhe për udhëtarët e mbetur rrugëve. Këto janë detyrat e vëna prej Allahut. Vërtet, Allahu është i gjithdijshëm dhe i urt. Muhamedi pa që a qovë mbitë, pa t'i vë duke se zekati është një pasuri që meret nga të pasurit dhe u jepet të varfërve. Kështu që personat kompetentë së pari do të konstatonin të varfrit dhe pastaj do të dërgonin atyre ndihmat e nevojshme. Në ajetin për katës, krastë të varfërve përmenden edhe nevojtarët, miskin. Këtë term i dërguari i fundit i Allahut pa që aqof mbi të e shpjegonte. Nevojtari, të cili do t'i jepet zekat, Nuk është ai i cili mund t'i mbulojë nevojat e tij me një apo dy kokra hurma ose me një apo dy kafshata. Nevojtari i vërtet është ai i cili megjithse nuk ka mundësi nga digniteti, nuk pranon të shtri Nëse doni për këtë, lexoni ajetin kuranor. Ata nuk i bezdisin njerëzit duke lypur. Sipas kësaj, të gjitha ta të cilët nuk mund të i përbaloj nevojët e tyre të natyrshme, të domozdoshme, dhe që nuk kanë të ardhura për të siguruar jetesën e atyre që i kanë në në përgjësi, kynë në kategorinë të varfërve dhe nevojtarve. Por mes tyre kishte edhe njëre zaqë me sedrë, sa nuk mund t'ja bënin të ditur as kujt varfrin e tyre, prandaj edhe nuk lypnin rrugve për një a dy kafshata buk. Për këta arsye, I dërguari i mëshirës pat i kërkuar që gjatë shpërndarjes së zakatit të kijeshin parasysh e të konstatoheshin këta nevojtarë të vërtet. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të ndodhej në haxhin e Lamtumirës. Teksa po shpërndante zakatin, erdhën dy njerëz të shëndetshëm e të fortë për të punuar dhe kërkuan që edhe atyre t'u jepte një pjesë nga zakati. Pejgamberi yeni i, i nderuar ngriti kokën. I pa në fytyrë ata që shprejnë këtë kërkesë dhe u tha, nëse dëshironi mund t'ju jap zekatë, por të pasurit dhe të aftët për punë nuk kanë hisen zekatë. Kështu pe i kamberi i nderuar theksonte se ata që kanë mundësi të punojnë, por të regojnë për të atësi, nuk mund të marin nga zekatë. Gjithashtu ishte e qartë se të aftët për punë, por që nuk gjenin dhëtë punë, nuk mund të konsideroshin për e tyre. Përsa i përket bër që do t'u jepet zekat, ata janë njerëz të cilët përveç pasurisë që mbulon nevojat elementare të jetesës, nuk kanë pasuri tjetër për të paguar borxhet. Personat e pasur, por që kanë hyrë në borxhe me qëllim për të shtuar pronat dhe pasuritë e tyre, janë jashtë kësaj kategorie. Sepse zekati që do t'u jepet atyre, do t'i lërë të privuar nevojtarët e vërtetë. Megjithatë, Zekat mund të jepet atyre të cilët duke qenë në gjendje të mirë materiale, hyjnë në borgje në situata kalimtare si falimentimet pa pritura, fatkeqësitë pa, pa apo për të ardhur në ndihmë dikujt. Për shembull, sahabi Kabisa ibn Malik, i cili kishte hyrë dorzan me qëllim për të mbyllur një mosmarrëveshje, erdhi te pejgamberi paqja qof mbi të dhe i kërkoi ndihmë për të paguar borxhin i dërguar i Allahut pa që qof bi të, i tha që të priste pak, se nëse do të vinte zekati, do të urdhronte që t'i jepe i ati dhe shtoj se për ata që hynë garant dhe nuk mund të paguen borgjin, ata të cilët humbin tër pasurin për shkakt të ndo një fatkejsie dhe ata të cilët e vërtetojnë varfrin e tyre me tre dëshmitar të besueshëm, nuk ka asgjët keqe që të kërkojnë ndihmë haptazi dirisa të dalin nga vështirësit. Nga kjo kuptohet se ata që përjetojnë ndonjë fatkeqësi dhe si rjedhoi hyn në borxh, mund të përfitojnë nga zakati derisa t'i kthehen standardit normal të jetesës. Në këtë kontekst Në një rast kur u vra dikush dhe nuk dije i vrasësi, por njerëzit hidhnin akuza të ndërsjellta për të parandaluar lindjen në ndonjë armiqësie mes tyre, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, e pagoi gjakun e të vrarit nga devetë ndara për zakat. Kishte raste kur pe i kamberi ju ndëruar, tu jepte më tepër nga zekati atyre që sapo kishin dal nga mosbesimi, me qëllim për tu angrohur zemrat nda islamit. Mes këtyre kishte edhe pre atyre të cilet në etapë të par, ishin bërë musluman vetëm për të përfituar diçka toksore, por ende parën muzgu, islami për ta bëhe më i dashur se gjithë bota me gjithë shkanët të. Pe i kamberi pa që aqovën bitë dhe sahabët e titë të zgjedhur, gjatë ndarjes së zakatit, merrnin parasysh edhe të tjerët me të drejtë në pasurinë e zakatit. Fise bilila, luftëtarët në rrugën e Allahut. Kjo në radhë të parë nën kuptonte sigurimin e pajisjeve para ata të cilët luftojnë në rrugën e Allahut dhe për kujdesjen për familjet e dëshmorëve, por mund të vlerësohej edhe duke marr parasysh nevojat lokale. Për shembull, djali i xhaxhait të pejgamberit, i bëna basi, ashtu si që ka liruar robër me pasurin e zekatit, edhe të varfëve u bëndet të mundur që të kryenin haqin. Gjithashtu edhe sahabi e bul as el huzai, të regon se për të kryer dëtyrën e haqit, pe i kamberi pa që e qofën bitë i ka lejuar të hipi në devet e zekatit. Në dritën e këtyre zbatimeve, kuptohet se koncepti Pise bilila u um mundson besimtarve që zekatin të ashpenzojnë në mënyrë më të dobishme si pas kushteve aktuale, kështu që kuadri ndihmës mund të zgjerohet si pas nevojave dhe zekatit të shpërndajt në mënyrë që të përfshi shumë bëmirësi.